Vazën e motra, sonte na do të flasim e ju do t'ingoni do fjalë turta nga thesari popullor shqiptar. Thesar do të thot një thes me arë. Qëto fjalë e urtë popullore nga një bisht? Fjalë e urtë popullore si repitja popullore. Një petë politikë, një petë humor, një petë dashmi. Çdo fjalë popullore shqipe ka një stopce. Mreti çuditshëm, kish shef me ngu knojësit që shpo knojnë. Mreti dha urdhën e tha. Se cila shpi me ma pru ka një knus, du me po se knusi kujt po knon më së miri. Gjinja shkune për shpijat veta, i morën knojësit të ndorë e dulën me një fusht madhe me po se knusi kujt po knon më së miri. Hajdeti, afarou. Hajde ta ngoj kënusin ton si po kënan. Kikiriku! A verim shumë bukur, po kënajke. Aj, shko që atje. Hajde ti, afro, hajde ta ngoj edhe kënusin ton si po kënan. Kikiriku! Ma shumë du me mellin. Shko që atje. Po, hajde ti. Afro, hajtë ta ngoj kënusin tënë si po kënën. Kekeriko! Aferim, shumë mirë po kënëjke, shka që atje. Hajde ti, afro, ta ngoj kënusin tënë si po kënën. Aferim, knusi jetë për knajke ma zmiri. Shko që atje, hajt. Po tash kisha pas dëshirë t'ju dëgjoj të gjithve për herë. Ton knojësit, le të knojnë për një herë. Kikiriku! Tu është fush e ju po boni zhurëm. Kisha pas, qef. Të vine atje në sarajet mija, një ka një me knus në dorë, të digjoj atje si po knojnë knajsit. E, Gjinja, shku në vër... në vër shijat veta, e të nesëmën njëti gjinë, që kena të fushën e modhe me knujsin dorë, ta shërdhën sarajet brabës mretë. Veshë ndryshe, mrena hishin një ka një me knusin dërë. E të një mreti e thejke knusit, mërë ti dasha mirë. Dje kur ishe atje në fushë, ku ishka la blakë. E zgatë që zonin fort mirë, a thubre dasha mirë, qështë e zgatë ti zonin e qështë më knonë sëtë, kër i e mveshën e ti? Hajtë knom të lutëna, knusi janë iske që qështë. Ek, ek,
Ku, bro! Tash knusi nuk me zgonë zonin, po ku, e vreti si hyç vetë mu, keshke e thajke. E, hyç vetë është puna i sonit. Ndryshe këndon kur është me mile, e ndryshe kur hynë në hyç vetë. Edhe knusi si i soni. Këqëre tash? Ha? Kekiriko! Shko thjen e mretin. Qi? Kekiriko! Kolla e me knu kikiriko, kur shkon hyqmeti. Po ti zgate zonin e kno, sa so hyqmeti se? Qi? Kikiriko! Buka pësht shahën veti. Buka del, qishta gatun ma gjetoria. Buke e kalamojt, të nëzin gjakun. Buke e Kosovës është e madhe. Buka e Kosovës, shumë kutja ka thyje qafën. O, në qurusha, në sabahe, roku si në të në me bismillahe, bismillahi o mori si të, me dur barda vre ta kom qite, me dur barda vre ta kom qite, lëtë halë halë me pëllë zëke. E vëllohi, buke e nusës është me mirë që e plakës. Bia është hajni shpis. Bia është hjeshia e shpis. Bia duhet me nejt në vend të bis. Bia është gëzimi shpis. Bia është bërlogu i shpis. Hajt vlo se bia e mire në rejt zhvenin vet. Burë, gjysë burë është e që dijes vet. Burë është direku i shpis. Burë, hiq burë është taj që asë nuk dhe, asë nuk vetë. Jo, jo, burë, taman burë është taj që dhe vetë. Burë, jak putë petë grurë. Burë është mësafer i shpisë. Burë, burë, gruja grue. Burë, qka pështynë nuk e lpinë. Burë, duhet mi matë fjalet mirë. Burë, duhet me i prej sakica në një vend. O, burë, duke ka hije mu, hu, peculue. O, oh, halë me burë, e zorë pa burë. O, oh, pështirë me burë, keqë pa burë. Burë qëtë tri herë pushkë. Një kur du të me mbrojtë nderin, dy kur du të me mbrojtë vatanin, edhe tre kur du të... Kur du të me mbrojtë bëthën e vetë, me ndërë me thonë. Gëri konë, mëzotin, që e vretë mështjera, du të me prejë. Burën që e sunon gruja, du të me vronë. Ku ka femna, ka hjeshi. Ja, bërë njëre kamë, njëre. Good night, enemy. Love.
pushuem. Hajde qike boci dhe brez diqka me të kalëzue. Hajde qike boci dhe brez diqka me të kalëzue. Ka dalë se kungji kungji në ndjerë? Femna është lullë që shpit vyshket. O grues, nuk i këputën pet kur. Gruja, fyrë s'ka. Veç tu dva lako. Ko, nise në tjetër. Gruja e meqme, tak në tefderi në ndjep. O gruja që së ndonë burin, as nuk është grue, as burë. Që reko, gru në fështirë, është lezet me rej. Po. Gruja e mirë e ka hak një lirë. Gruja e mirë e ka hak një kali me pare. O, grusja marrë shasmujen, e ajo mu ma marrë të degën. Gruja i runë katër ftyrat, nanës, dë babës, dë burrit e dë vetën. E kurse burri runë veç ftyrën e vetë. O, gruja pa burë, si shpia pa tavan. Gruja me gërmaz, shpia pa gaz. E, mëre vlazni. Qka po me nënke njeri natën, kur nuk pëj dilke ditën? E qka s'ja ki kimetin, se kje? O, tinja dë koder, mo jonki dë koder, ani tinja dë koder, mo jonki dë koder, eh, bolle mirë, o, veç pak e vogël, si ke bati to kumje, ani bolle mirë, o, veç pak, A e vogël ajo? E vogël, e qike boci të kumje. O, s'jam e vogël, djarë jam të amane. O, s'jam e vogël, djarë jam të amane. Ani matë mi vit, thatë sa dë gjana i kame, djali dalë dhe so kumje. Ani ndash me kupë. Ti njëllin dash me pëmame, djali da dhe so kumje. Qka njësët tjetë pa u krye? E qka mjell e kor. E qka piqet kur siqet? Qka kujton të gjon? Qa stakona kur sëtat? Qka stakonda të ban zarar? Qa takona nuk shkruna së në qitop. E qka s'ka ba tërbije baba e nana, e dban tërbije e gruaja. I jëmë gjykë se bjen. Kësmeti është sa kokre e grunit, e se bjepjo i balso bjeshka. Kësmetin duhet me lutë. Më mëse kësmetit s'ka kështë që i delë për para. Qo i dekun e hamisht pjekun. Qika i takon që ati që ka mjekue. Dy herë më kej lake. Dy lubenica me një dërë nuk mohe në i fesnike. Me dy lukë nuk hahët. Qire, mos u ka për kur njëtë për maje, po ka po për rëj. E dikush nuk she, ma larkë se huna. Mërë të fej shpinën me stupëtë me druna. Kur shkon për pjetë, me ndoj e të porsën. Vlazni, Allah e ku ka ferda ka jeshi. Jali da dhe so dertë mos kije, o kur nuk ndahem i da da me tyje. Kur nuk ndahem, o i da da me tyje, o pata shkru, di jali qata i malije. Të shkru ma një për vedla, o një për e syje. Je e zezë si bora dhe bjeshke, je e... Keqe si mulla në vjeshte. Je ma i keqi i katumin, kur të shoti os me ze gjumin. O, inci mi jonë të zisi bura, Plaku bërësha poste bura, Plaku bërësha poste bura, Qelsi burnis është marja. Qelsi të këqijave është rena. Qikën njëqin vete lypin e një emer. Njëher nisët e njëher bahët. Qikën së mirin gjitën fjallë. Dardha e ka bishtin mrapa. Veç dardha kur banë shumë thahet. Dashunia duhet me konë me hile. Dashunia duhet me konë pa hile.
Dashunia, kopilia. Dashunia o dashuni, po pa kopili. Dikujt edhe knusi bombo, dikujt as pulla. Nuk shkon kungle gjithmonë mbi oj. Këqyr me syes është për ty. Zihri fjales është maj kese i gjartnit. Hangë shkrytet, po farfi që e pesh. Bav shgur. Glidhi me të se i hupe vetë. Bush në bishtkali. Da që me njovët vetën, pyet nërkoj shi. Mosu bë si strajt spele. Mosu bë kali me të gra gjithkush. Unë kali, e ti pel, të dy bashkë në një derë. Krejt ka folën po bojseri. Kështu s'flet populli, kështu flet njeri. Qka flet njeri se mërë tefteri, po e mërë hyqmi e bon për veti. Gjithë këto fjarë, gjithë këto ranë, së një bojas me parman. Krejt ka folën, krejt ka dihet, s'ka nevoj kur të mërzitet. I qkru në batë sa në tefterit vet, e i qoj drejten hyqmet. Një shmeret? A ka hale shqiptarë që punojnë për gjithë hyqmeta? Ka. Gjyksi, sejda. Më bre sejd? Hajde t'ja knojmë që ti sejdës talkinin për shtunë e 700 vjetë. Si t'ashna, lidhë namaz. E udhë mblehimin e shejtani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya munafiku. Amin ya Rabbi. Allah. Munafiku e shpioni der mos pas në këtë dynja. Amin ya Rabbi. Amin. As dynja as në i ret, se ka mu djege për lu. Kërkëshallin, s'ka mi adit, suban Allah. O, minjara, bitë sëfti, shala. A, mëse në një sejden, se buke e Kosovës, shumë kujtë ja ka thy, e ka me ja thy qafën. Haj, sejdo, e harambash, ke ble, delme, po ka me dal dash. Bama halala i loke. Me të halal bia ime. U dhe marë selam tonë atë në rabve. E ty bia ime dhash zoti e të shurdofshin vesht. Të shurdofshin syte gjuha të shkurtoft. Po e kuptoj, pse penem nonat pijen? Jo, nuk penem nonat. Po? Po pe bekon bre, ti din që shta shko me shku te burri. Po? E po i thot që kur shkon të atje, sy pa që e vlad e mos pafsh. Po i thot guj pa që e mos fëlsh. Po i thot e vlad vesh pa që e mos nifsh. Pe uron, pe bekon. Me Tea.
ka zajt qi i limit o mjera puna ti shkruj s'ka zajt qi i limit o mjera puna. E nive qysh po vajton? Oj, motre, mos vajto, mo! Po, ma mirë këno, motre, me, po shko të burri, atje do të buqun ferë këtë sa bojt. Që, e, një herë. Nalë? Hajde, motre, janë. Kanë do në pulla, kanë do në gjeli, kanë do në pulla, kanë do në gjeli. Mjera i djallo, djallë dhe mili, mjera i djallo, djallë dhe mili. Kërkush të rrën, nuk i aqili, kërkush të rrën, nuk i aqili. Na dva turkut ish kondor këtu nga së ndomolit tona një falugine, ish dal një zabit me do asqen, e kishin pas zonë pritën, e kishin pas thonë përze një shqiptar gjallë kësajt s'ke me lunë në ka përcive. Presin ata presin kur mas do kohë, kur që po vinë do shqiptar. Edhe shqiptar t'i kam pata zabit. Edhe thotaj zabitin, daloni! Kur qeni ju? Thonë këta, ba, thonë, na imi do shqiptare, po shkojmë shihar. Zbokësa me ka përqim. Po pse bre zabit e feri zbo me ka përqim, po na imi gjithë fukare, nuk bom, këta në mas. Na në thoti, i thot ati të parit, që që po të evin, ti që po folë kështu me zotë fort, u më la tha, zabit e feri, e ku me emnin Maksot. Aha, dhe, Maksot, a? Po, vala, Maksot. Po ti tjetëri? Thot, vala, edhe në Maksot. Po ti, Maksot. Ti, Maksot, Maksot, Maksot. Jetë zabiti, thot, qëri u, thot, qërit ka përcejt? A vytet aty një asë qëri, thot, zabitit, zabit e feni, thot, pse mi shume ka përcejt këta shqiptarë? A kimi u dhe mi vra krejt, pi vrasim qërë shumë. Thot zabiti, qërë një u, hiqë t'yne, a për shethët si krejt ko kanë Maksuta. E ku e pata të msilin, po mdoke që dhe sot i mi bo, ka gja shumë do Maksuta. Krejt i mi bo Maksuta. E si e vesh në këtu në Kosovë Maksuta. Po i kime dhe ta andej, andej ka Lugina e Vardarit. Andej ga Pologu, ga Shari, andej për të Bjeshke, që i shazoti. Bojnë ju mlelën të tonë, e të buhëm jo 7 milion Maksuta. E të shujmë që shpo delë. I veç mjë në shumë një zu, o druja më një herë quhën. Pa ti thasë mëre. Uuu, Maksuto! Shazoti s'po përgjigjën? Mërë emosion të gjithë. Kë e pata fjallën, të buhëm njo 7 milion Maksuta, si ajo prala 7 vlazit e 7 thuprat. Njo ka njo i therve, shra zoti 7 milion pak si fështirë. Mreti Stambol, kish pas muhabet madh me shqiptart. Ja u dhejke me ndjëllësin. Mreti dhejke shqiptart jënë populli vogël, po matë me eqëm se shqiptart kur të njetë nuk kom pa. Mirë po, një farëshe islami, një farë sadri azemi, aty një juvike i nati. Ata thëjshin, pse mërë mreti pojdo shqiptart, a thu,
Se dhe me përshe islamin e Sadri Azimin, shqiptarët janë gatrestarë. Shqiptarët janë zavrakshi. Shqiptarët nuk jatë indrenin as burnis, as qashis. E një ditë mreti besovit në mu e tha e... Ju nuk po i doni shqiptarët. E gabi me keni. Këshyri që kina me bo? Do të dalimi në qashi edhe do të gjem një shqiptarë që ju mendoni që është mas budale. Unë me te do të flas me temsile e shifra, kurse ju të dy, nëse më kuptoni qka folja me shqiptarin, do të jep qka të doni në këtë jetë. U bon të vdil, dulën qashi, atja zatet në shqiptar me i tepli, zanatli, beglera, galare, shkolar, po as një onisa mu shkesynin. E në funduthës e zatet në shqiptar harnagji. Aj harnagjia i shkret, harnoj ke kundrat, shtjeruna, teshat, shkyme, e kishi dëvoj një filxana dhe sa me i po dur dhe veta tu e punue, një po harnagjia kur e po mretin, hëjn, të kcejen kom, tjera o paraguive e ti tha. Nisë edhe, baba mret. Kuma njofte, unë kishe u bona të vdil. Mret, jost mret, të vdil e po të vdil, baba mret. Sa fmi ki jo fukara i shkret? Unë vala, baba mret, i kom veç një mdhet fmi. Po sa fiton ti me këtë zanat si anagji që e këtu? Aj, fitoj, baba mret, i fitoj 10 grosh në dite. E shka bon ti me 10 grosh? Pa i kështu, me 2 grosh buona i dare. E ma? E 2 grosh i qesë në grob të zjarëmit. E ma? E 2 grosh i loj bërgj, vala. E ma? 2 grosh ja fali dreqit. E ma? 2 grosh i qesë në hazne të mretit. Pse ti me qitë hazme të mretit? Me kitë pasoni i ka që të hodhë që ke nuk të konë. Mbretë herë unë vatanin edhe familjen të me, baba. Mbreti me Shehi Islamin e Sadri Azimin u largun me një anë, tash baba mret pi vetë këta dy, e po ju thatë. A e mërët vesh që ka fulla me shqiptarin? Jo, valla baba mbrejt as një fjarë se morëm vesh. E këshë një kotë ju të regoj. Me dy groshta bohna i dare, hanë buk e krypë, dhe të kafshat janë thotë e një me krypë. Dy grosh i lonë boqë, ka me përgadit ndo një vajzë për të buri. Dy grosh i qëtë ngrotë të zjermit. Dhe me thonë, pinë dy grosh në ditë duhanë. Dy grosh ja falë dreqët, gruës, ajo i hargjën për veshë mba. A e patë sa me ndje holo shqiptari. Shqiptari është i nemun, dy njen mundët me sundue, po hyshën vetin, ende s'ka ba. O, ka dalë, baba mreta, milosha, qka jeti? Na një mes kina po hyshën ton t'i tash, po tash e kem hyshën ton. E kem edhe t'pon, kina po. E ka qaniko, qka më bedhe gur, vritesh e pritesh o për flamur, për flamurin e s'kele derit, luftojnë djemte i trizo se ferit. Ej, ka qaniko, shka me bele gur, vritesh e pritesh o për flamur, për flamurin e s'kele derit, luftojnë djemte i trizo se ferit. Mojen men që kemë, ka me bo, o beqir voca që mu ka prish pekmezi ej. Qka me bo, hoqo bria, që mu ka prish krypa, e han fukaraja bukën thot. Mosu mërzit e bur, djali një me dhish po fmi u konë bre. Kur shqiptarit i vdes djali, fmi ja i rritun, ma zer ka jet vjerë. Buka e Kosovës është shumë e madhe. Po të mos ishin Drenica, Rugova e Gjakova, nuk do ta kishemnin as Kosova. O moj Kosovo, me ksulat e bardhe, ksulat e bardhe, o shtati to bajrako i gjalle, bajrako i gjalle, sa fort po i rinoj hasmit për balle, hasmit për balle.
Se ti gjon Marku se ke rëthu o borin me Garth? Se Garth e kom Martinën tem, për ze katë Marok hute e saj Garth e kom. Ma mirë është meru Marshkujt se lopt. Po pra, veç ma mirë o miru gratë se pela. Ho, alloj. Ma mirë o me thy dhe të gjamia se një zemër. E lumja tjo i nun se ku ke marë, shpia plëgjën e veç një budal. Një budal e prish një mahal. Po ty be. Amërla. Oj. Allah i ili amërla hava me të vedi qka hej. Ode. E... Ka gosin bre amërlath mi jam as shumë ti me m'kallëzue? Paj, po të vesun e ty, ka praptohet kjeri mas shumë ti? Kjeri? He. Paj praptohet nonën e pështme përze. E, përze dhe fmija gosin nonën e pështme. Hev, hev. Po du mi ju dë vetë edhe një. Pa. Ku shqiptarit i leth mija djallë, qka i bo një sparit? Pa, lohi. Tonat zezat i kumbun kit jet veç. A bëves potër të ves granimin? Bon. Fisnike, oj fisnike, a deti me m'kallëzue kur ti lënë thmija djallë? U veqy që u bosh, po moti ta ku m'kallëzua të mësile në kusis. E ti u të mësile fshe zezë për ze. Që m'kallëzoj granimi, kur shqiptarit i lënë thmija djallë edhin, mas pari e marrim një kazan. E natë kazan e qesëm do uj, të një qesëm do hekër, të një qesëm një vëve, e të një evloj muin, e me qata uj e lojmë djallin. Pse hekur? Hekura? Hekur e vlad, që më bua shqiptare i fërë që hekri e vlad. E atë vë? Vëna? Me u bua përze shqiptare i rumullak që i vëja, e kush vegz mësë me mujtë minë gjitë, për qata e vlad. Tri herë duhet me rujt burrit, s'pari kur ta qetë ma zerkën kra, e s'dyti kur ti kap kajt për dore, s'treti ku kur ti martohet për se. Buru në zët, falle zët. Nuk është ma hi me pleçni. Nuk ka ma jetim se plaku. Vjeshta i hanë qikat. Plesnit e shqiptarit as një ligjën bot nuk ka mujt me i shkel. Politika është zjen, me të nëze nuk të nëzen, po me të përvlu, të përvlam. Qatë sorë që ushqen, qaj o sorë t'in zjarësi. Qashtu është, qëre vlad, që e një keq t'a bjen ukun të dera. Hajde marë pak, preke qatë zjarëm qatë pak. Traftar është taj që shet vatanin. Traftarin e vret. Tradhti e ti. Trimnia i ka tri sene. Një me koni gjymert, dy me prit mirë mikun, edhe tre me vron lullt balit anë mikun. Dikur shpata, lopsi sot. Sa më ngësht, aq ma shlirë. Shqiptarët e Kosovës janë lisa të bim. Përse, shtremoja plisin e rodhja komën. Sa më largë që jo hyqmeti, aq ma rahat është mileti. Zullumi këputët prej strashit. Për kur gjallë mos të viftë nana, bolë që ta banë gajlën. Pëllhurës këqyria anën, e qikës këqyria nanën. E nuse, nuse, gjegjelere, fshi bërlogun e le mazdere. Nuse, nuse, telatore, fshi bërlogun e le mazdere. Ta hjek vjera prej pranvere, ndaq me saj e ndaq me kjerë. Gërës! Kujë rrush e babush? Pse bre rrush e babush? Me të punu s'do kërkush e me të hongër ka që e vëgjith kush? Oja jetë, moj velete, vete lipe, vete gjithë. Oje leme, nga gjareme, doktorice, zemrës teme. Shitke njoni rrush e bërtitke. Rrush, rrush, hajde rrush, rrush, rrush! Por edhe gomari pran ti palke me atë gjuhën e vetë. Shitësi u idhnu e rrush kele magarit. Cofa, thev, cofa, thev. Apo se trusht e, apo se zon? Ur të bora ma bëjt rrushit se, sa për në shitë, se zëti e se zvetë. E kishë pas njoni një djallë, po e djallë i shkuan shumë hajlas. Një ditë babave të idhnu e i tha. Qoj,
Shkumare moshën, shkumare moshën. Pa të këmë thonë që ota nuk ka për thmi, pa për kura. Ditë për jashtë. Ditë për jashtë për jesit, bre. Se tybe, 300 tybe nuk bafsh imësan kur. Djali shkoj, shkoj dhe dulë në për dynje. Mas do vjetve, po qaj djali u bo mret. E kur u bo mret, hypin fran, atëher dha urdhën e tha. Shpejt me ma pru lidhën këtu babën para kombe! Apo mje ti mua fukara e shkret? Jo, jo pëpëllol, ha pëllat, nuk më tja. Se jam qërë dhe ue, jam qërë dhe ue, jam qërë dhe ue, jam kërmove. Ty me në po tja, ku si e ti? Qyri. Qish nuk po mje ho bab? Unë ma gjalli e që më ke thonë që kurin sa nuk bona. A peshe, u bona mret. Ej, me detaj, mret ko ke po, po insan, tybe, trecin, tybe, kërria. I bjeri, o rivjeri për tybe. Qka ta mërmendja, pse gratë rënojnë ma shumë se burët? Pse? Pse gratë nuk kanë gra, e burët e shkret kanë gra e ju hajnë shpirtin. Shkoj njoni me shkruhej mali të një hoqë. O bab, po thirë një njeri. Një njeri? Po. Tu i në tirë mena. Ikë veç! Ikë në leti! Allah! Selamun aleyküm, Hacı Efendi. Aleyküm selamun. Si je bre, Hacı Efendi? Mirë, mirë. Po se ti je doli, mira e mirë. Zote, qëqërë. Hoxhë Feni, jo më ardhë me ta kajt një halë. Halë? Po, bre, Hoxhë Pebi. Po, qëfar halë e kidi, Ali Mirë? Jo më ardhë me shkruhe. Me shkruhe? Po, Hoxhë Feni. Për kom po dhe me shkruhe? A, bre, Hoxhë Feni, po du me shkruhe. Për duhetet, bre, për duhetet. Për duhetet? Po, bre, Hoxhë Feni. Shko, ollë që atje. Që, Feni? Allë, su po në lëmis milionë. Ik, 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 Ka? Ik ma tje! Po, bravo, që feni, po. Ik vërë ma tje! Që, bravo, që feni, vishni mujtë. Vërë të pak, vërë të pak! Sa dush, sa dush, sa dush. Ima Allah që po të lumë të një mujtë të stërë. Ima Allah që po të lumë të një mujtë të stërë. Ima Allah që po të lumë të një mujtë të stërë. Shko ma tje, shko, shko! Ko të shko? Ik! Vesni mujtë të stërë. Du mi jak nuni dov! Kade, bravo, që feni, zëmë të Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ekull, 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 Na mere këtë hajmali, e shtin e nuj, e jepi tri her uj për i kësoj hajmalije, se dudës ju ka shti u e diqka në më mëgjik. Në më mëgjik? Po. O, Gjefeni. Po? Po, bolica jem, kur nuk o hi në më mëgjik? Bolica? Po, de? Po, tim ke thonë që duda është gruja jote. Hajtë për e poshë, zëti, qëfar hu gjiti? E, kika, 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 në leti me të hik, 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 i shko njerë një njeri e i kish pas 10 ftyrë. I kish pas 10 ftyrë se ish mush 10.000 kusure. Dhe keme dhonë shpirt,
E vetë me vetë i thotë mëre pashku e me vetë Gjebrailin, kur ka mordë me ma marë shpirtin, se ikon e diqysh. Sa i me dhe të ftyra gjithmon kujton jetë që ik. Shkon e vetë Gjebrailin, i thotë Gjebrail, të lutë na vlojem, kur ti mordë me ma marë shpirtin? Gjebrail i thotë, kur ti jenë kësmet? Jo vishme më kalëzut të lutë na shumë. Gjebrail i thotë, sëde një muj shembol për marë. Shkon këtë lavericia të shpia, se dhe të ftyrë që mu. Shko anje, shko kënje, bokje që anje, bokje që anje, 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 anje. Kur e ardhë koha për marë Gjebraili, ma marë shpirtin, thët me veti, pa më shef ty Benelo. Trek, ku më shef? Shko në ti në gjak, Marena, thët vet me veti, nimi Gjebraila me ardhë, su në më gjojnë, me ma marë shpirtin, që të rovët aty. Vjen Gjebraili, po thët Dashamir, Dile mëre Dashamir se Erdakiku, kë po shumë. A vytën Gjebraili, tek që e koma në gjak. Trek të jek pjo gjoku, trek të unë shpara veti. Thëte mëre Dashamir, pse mëre Dashamir nuk rrishe me mpritën e me dek me ftyr të bardh, po po desk shtu faqezi? Vdeqë baba e mila tri amanete. As njeni s'po muj me ja krye. Para se më vdek, baba më tha. Dali e... Unë po vdes. Ti se me... Kino amanet. Ka shkon... Ka një shpi maraje. Bukën, haje veç me mjallët, edhe treta për zepiro, njavë për javë, ma të hukë. Që, këtu ishin amanete të babës tem? Nese dhe s'ka kanë amanete të këqia. Amanete matë mira bashkë kur njëtë s'kom një. E di pse, se t'ka thonë katë shkojsh ka një shpi me marue. Dhe me thonë katë shkojsh si lu mirë me gjin e ke qelë një dere ke maru një shpi. Bukën veç me mjalt me hongër, t'ka thonë bukën haje veç kur të në tëhësh një med vjesi me mjalt. Edhe e treta, javë për javë me u martue, që shtaj mi gjoku pare. Sat mujmë maksuta në Kosovë me marue. Shkoj një boshnjak të Hazirqeli e i tha. O, Hazirqeli! O, ja! O, dir, dir! Vetëfa! Hajde mëra, hajde mjerë se t'ka pruzotin... E, jo, s'ko varë valoj, po jela me t'lut Allahile, apo me pëkonin ti që s'ro pak mbirë. Shko mëre qysh, jo? Prej vrisnat, një takim. Hajde, hajde! O, harrova me t'vjetë! Ha? A nonën plak për të me jipën kalli me qunë bjesh, po? Jo, nonën valohi, po grun dorta me qitë, se me t'kallëzu dogri, është e reja, kërësit Marokot e pëmlirën. Se din, shë zoti, nona, jetë kodës për bjetë, bashkësit dreqi. E di qka? Qka? Masi pëtet ka nona kodrës për pjeci dreqi. Po? Leteca jo gruja i jote si biri dreqit, se ty ben të dash, i prijesit për! Elshoj kungli lozën, e loza e murë tatë pjetëzën e të poshëzën, po grunit i bërtiti. Rej sot, që shtem unë në këta. E gruni a kthej. E mëre kungull, kur pejte e pas pites bëhet, veqeru ju, po më hinë nër të hëllus? Përze, ja kthej ma borgjin, ja ta mora bolicën. Mësë ma mërë bolicën, ta kthej borgjin. Kur, mo, kur? Ta kthej borgjin. Që? Mos ma përzi? Ja, kur njetë me ta përzi jo? Në kofë që unë i gjallë, pa ta këtë i borqin kur nuk e kom lonë. E dhim se, unë i kom dhe livadhe. Në livadhet një akta qeri ti bin dhet me i kulot. Ato dhet si jam të kulotën, ju ka pët leshin e për thera. Unë shkejnë therat mija, e mara ta leshin, e shtin thes, nuk e shtin thes. E qëjtë e shpia, se qëjtë e shpia, e lënuri, qel nuri, i tjeri, si tjeri, e njyj, e nuk e njyj, i marri qyllymat, si tishe qyllymat, tak të i borgjin, po të bëjbje, në tëk, edhe në qil, në kofësha gjallë, ty bën e kumlon, kur pa ta këthy, si në mbes. O, drymtari Kosovës, a mujtë dvez diqka? Pa i ndisha, vre, motër, vetëm se jo.
Qka e korrit njerin fiset juve të Kosovës? Ma, Allah e motër, më ke ngushtu që i thash. Po, me t'ni me motër e kam. Mja marë burrit atin pej dhore e korrit. Mja marë mamzerën pej krahi e korrit. Mos Allah me bo mja marë grunë, korimat madhe nuk ka. Te ju ko kanë tri sene që e korrisin njerin. Të na një, kojt ja korrit njeri. A i njeri që ka kojt, gjithmon është i korritur. Se mos me pas kojt, nuk e a merë kujt, as grun, as mamzerën, as kalin, as kuni sen tjetër. Mi bareq Ramazani u krye. Hoxha, kur u falen taravit e mrama, gjematin e luti. Ve uzo bilehimin e shejtani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ja kullu Allah. Allah e amnin të për me janim dojmon. Gjematin e ruem, mi bare që Ramazani ka përcej. Isha Allah, Allah e ati kofshim fal, u abon kabull e magbull në dyje e në heret. Amin. U lut në vlazni sante kur të shkonin shpijat juve. Lypja u një halalakon grave se jën lëdh grat. Kanë pregadit syfyri iftare. Besa shumë thmi për e një aju ka fale, zotja urujt, u lutë na pra, zbatën e kitë urdhën të për e një se temin, u falim njërës. Bekej, bre hoq, bekej. Ej, vala. Selam. Selam, dhe shumir. Oj, grue! Lepe! Pako! Urgju këtu. Kje berop? E hoxha na tha sunti në gjami që Ramazani na bot Kabul nja bofshim halal një ndi tjetërit. Unë ty po të boj halal për zemë me gjithë shpirt. E ti bre krue po ma halal se vallohit ko mundue jo syfyr, jo iftar, jo taravi. A pa po në halal? Për zëti njeri, haram të koftën dy njete në heret, e haram të koftën edhe 30 Ramazana mas këti se ty bën të abo në halal. Hever, për zëti grue, rap të kome së kom qka të boj. Po që ati hoqës, që më shtini ty më të një palalin, rëmë nënën kështu e kështu ja bufsha, ha? O, bav! O, bav! Fal, bre, bav, fal! O, bav! Fal, bre, bav! E kanë vrak i ledin! Haj, me det, haj! Po, kështaj, bre, bav? Kini e di, bav? Kryetari Amerikës! E të pas baba klyshi i babas, nga ka bre babë. Ne kanë vra këta, a zembejta, që i ka pas tirë qitë me dëmët gajtona e jës për vrasin atë farë kevedin. Nga ka bre klyshi i babas. Fonë, 400 dërhem mend i ko krej dynjeja. 300 dërhem mend, për veti ka ndonë shkotra.
O, shkojnë vaporat, moj nano, bregu dhe dhethit. O, vata jano, moj nana, s'kere të mretit. O, vata jano, Shkerte mreti O, ata jahno, moj nana Shkerte mreti O, gjysat jajshin, moj nana Gjysat nojshin Gjysakjajshin, moj nano, gjysaknojshin. O, gjysakjajshin, moj nano, gjysaknojshin. O, gani letër, moj nana, ta na qojshin O, nga një letër, moj nana Ta na qojshin O, si mos arshin, moj nana Për shes vjetë Vlazën e motra, na me ka që i dham fun. Folim për sheher, folim për katun. Folim e dorza, folim e temsile, veç folim drejte, kujtë si bom hile. Se fjalla popullore, shkon vesh shumë vesh, e valha jo bonu bektesh, e merë një vesh.